Ligji i Turizm dhe i Det për ndryshimin e tij kanë mbledhur në një tryezë së përbashkët punën në qytetin e Korçës grupet e interesit në fushën e turizmit, përfaqësues të pushtetit vendor, shoqërisë civile dhe biznesmen. E pranishme në këtë takim ka qenë edhe ministra e Turizmit Eglantina Gjermeni, e cila ka parashtruar rëndësinë e ndryshimit të ligjit për turizmin me qëllim afrimin e tij me nevojat bashkohore në këtë fushë. Duam që promovimi i turizmit të mos jetë i ngushtë apo të mos jetë vetëm për turizmin veror apo atë të detit edhe të rërës, duam vërtet të mbështesim dhe të promovojmë të gjitha llojet e turizmit dhe për më tepër mundësi që ka Korça dhe potencialet për turizmin malor janë të mëdha dhe duam, kemi filluar në fakt me nismën e panajirit dimëror që organizuam para 2 javësh nga Agjencia Kombëtare e Turizmit, duam të japim shtysë promovimit të turizmit dimëror dhe në përgjithësi zgjatjes së sezonit turistik për gjatë gjithë vitit, duke të rregjur sa më shumë turist në Shqipëri, duke sjell sa më shumë të ardhurë për ekonominë shqiptare, duke krijuar sa më shumë vende pune dhe duke e promovuar më shumë Shqipërinë si një destinacion turistik. Ardhur koha që turizmi në Shqipëri të ketë standarde, të ketë cilësi në shërbime, të ketë një brand të vetin që vërtet të konkurrojmë në rajon dhe më gjerë. Si pas ministrës Gjermeni, këto takime do të zhvillohen edhe në qytetet e tjera të vendit, ku do të biseduhet me grupet e interesit me qëllim promovimin e të gjitha llojeve të turizmit, duke i kushtuar një rëndësi të veçantë edhe atij dimëror. Konsultimet me biznesin sipas saj do të ndihmojnë në përgatitjen e një ligji të ri, i cili do të përmbush nevojat e kohës. Pas prezantimit të ecurisë së ligjit aktual, pjesëmarrësit kanë shprehur ide dhe mendime mbi krijimin e ligjit të ri, i cili duhet të përmbush kërkesat e kohës.